Ndodhet vetëm pak kilometër nga qyteti Shkodrës, por fshati Grut në njësinë administrative Rrëthina prej shumë vitesh vuan mungesën e ujit të pishëm. Një problem ky i cili ndodh prej shumë vitesh dhe që nuk gjen zgjidhje pavarësisht apelit të banorëve. Banorët tregojnë se ja kanë humbur shpresën tek institucionet dhe detyrohen të gjejnë alternativa të ndryshme për të furnizuar me ujë. Unë s'kam burrë herë, ne kena me pus. Nuk funksionon hiç. Ja, ja tena ja. Ku s'kena drita, s'kena ujë. Vesh me cisternë me bët. Gjithmonë, tash 20 vjet si kem ra. Arsyeja se nuk ka, se ja kanë nërbërë atje në rrjoll. E kvara janë 3-4 vjetës, e tash s'ka ma. Pa ujë. Si furnizohen? Vesh me pusa. Këto nuk vjen ujë. Si sigurohet ujë? Me pusa. Tash 20 vjet, si do më thonë, si i na ullë për enel vetëm me pusa. Vjen me shputje. Do më thonë, vjen me prej ullë. Si me thonë dy. Gjatë verës vjen hiq. I darë për shamu si ka pas për mytje ka arë, pak dit. Shto. Më ujnë investime dhe më dhe? Të sigurisht. Me pas investime, ujtë vjen. Me pas njës në rëgjeshë, me punu për këtë popull, gjithë shka bëhet. Ndërsa pranon mungesën e ujtë në këtë zonë, inxhinieri u sjellësit Lazar Pema thotë se investimet e bëra së fundmi kanë përfshirë një pjesë të vogël të fshatit Grut, por pritet që së shpeti të nisin investimet të reja në këtë zonë. Po, është e vërtet që me projekt i ri, i cili është sa po është mëllë, nuk o ka përfshi tan Grutën, ka përfshi vetëm një pjesë të Grutës, dhe është e vërtet e që thoni ju, që është mas në përrejës ujit prej rjollit, kjo problem është i pranishëm Grutë. Kjo problematik ka ardhur pas ndarjes territoriale ku fshati Grut i kaloi në ngarkim bashkisë së Shkodrës, por ndarja e re territoriale nuk është reflektuar tek furnizimi me ujë të pishëm, për të cilin bashkia Malcisë Madhe, si furnizuese a deri djeshme me ujë e banorëve të fshatit, nuk ka arritur një marrëveshje me bashkinë e Shkodrës për ndryshimet në rrjet.